përgjime për performancën. Jemi me trajnerin Edin Kërveshi, trajner e di që je i dëshpërun edhe vështirë kemi gjetë fjallë, do shta për shkak se keni një situatë ku skuadra ju e pat luen në dorë, dhe pse keni tërgu luft të jasë zakonshme ku keni qenë 20 pik prapa. Morët edhe përgzimet nga trajnerin kundërshtar që keni bo një paraqitet mirë. Cili ndoshta është ai momenti që ju mendoni që hupët ndeshën? Mirë, se pari uroj vllaznimit fitoren. Qa t'ju them, kemi qenë si dy seriale që shara, dhe themi ashtu si nota me ditën. Dy qere këte para lujtëm ashtu të themi, ishin vllaznimi vetëm 6 e përsi, mirë po qerekun e të rejtë, një 6-7 minutat të para kemi qenë me dëvërtit, besone asë nuk e kam njoftë asune lojtarë të mi. Mirë po, mandi u këthilëm, edhe am maksimumin dhe e këthim lojen, sa që ishim edhe në përsi. Mirë po, kjo ndodhi si lojen e kalumë. Ishim 4 e përsi, bonëm faul, për 3 po ena edhe shkum vazhdime upon kundër vlaznimit, edhe kjo lojke gotit njejt, urimi kërcej topi mbeti aty në harkë, aty këshim marë topin, dështa edhe këshim fitur lojen, mirë po ape topi këtë ekipi vlaznimit, shënuan dhe fituan lojen. Ok, trajner, tashmë është edhe një gjasë për me mbeti në litë, është ajo ndeshja play-outit. Normalisht do t'jeni favorit nga se kini një skuadrë shumë atësisore, mirë po qka duhet me përmisu ponte edhe pak që ndoshta me qenë sa më përgatitur për atë ndeshje? T'ju them të drejten, ne tri loj kemi upë sekundat e fundit. Pra s'kemi pas fat as njerë, themi ashtu në të fitojmë sekundat e fundit, dy loj me vlaznimin, një loj me pejën, vazhdime, s'kemi qka të bëjmë, disa ditë do të pushojmë, do të relaksohemi, edhe jeta vazhdojnë edhe do të mundohemi maksimalisht me dhonë njerë të mbisim në ligë. E mandi për sezonin e arshëm është treneri Arnor Rifati, që do të analizon edhe do të vendosë për sezonin tjetër, theme ashtu të bëjmë një ekip qysh kemi qenë edhe disa vite tjera, sa që kemi qenë gjdo erë në playoff, mirë po këtë vjetë për fatë keqë nuk patëm atë fatë. Trajner, faleminderit, turoj gjithë të mirat për ndeshjet në vazhdim edhe shumë suksese. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit. Ishim edhe me trajnerin Edin Kërveshi, normalisht i dëshpëruar, mirë po, e pam që ishte i qetë dhe shumë i menaxhueshëm sa i përket emocioneve dhe shpreson që në ndeshjen e play-outit, ose kanë mbetur edhe një ndeshje në Super League, të bëjnë më mirë dhe sigurojnë mbijetesën. Unë i falenderoj për vëmendjen dhe për durimin që patet në këto intervista dhe ju lë takim në transmetimet tona të radhës.